Princi William në zi, humb miku në ngusht. Princi William njoftoi humbjen e miku të tij të ngusht përmes Twitterit të premten e 9 dhjetorit, piloti Mark Jenkins dhe djaliti Peter po fluturonin mbi parkun kombëtar Tsavo në Kenya, kur avioni tyre u rëzua. Dje humba një mik i cili kushtoi jetën e tij mbrojtjes së kafshëve të egra në disa nga parqet kombëtare më të famshme të Afrikës Lindore, Mark Jenkins dhe djalin e tij, të cilët u vran tragjikisht teksa po fluturonin mbi parkun kombëtar Tsavo në patrullë ajrore, shkroi Princi William. Mendimet e mia janë me gruan, familjen dhe kolegët e Markut, të cilët fatkeqësisht kanë humbur një njerëz që të gjithë e donim dhe admironin, shtoi ai.